Dhe kur kthej kokën pas, dhe mendoj që vitin tjetër unë do kem prapët në listën e votimit alternativ të saliberishën për të bërë kërë minister dhe them që është kjo që nuk shkanë. Por, ndërsa i shikon të njerës të sot e, me probleme me ligjin berishën në arres të pije, ndërsa shikoje dje e, e lirëmetën ish presidenti i Republikës, ish kërë ministri i vëndit, ishë kërë i parlamentit, uh, unë patë një reagim dhe qëndrimi im është që uh, ajo që bërë i policia ishte e tepërt. Ka uh, i lirmeta me është fajtor, ka një sistem drejtësie, një gjukat që dënon dhe i cakton mm -hmm. sasin dhe formën me cilën a i do të dënohat. Uh, por gjithësësi, këto janë pjesë të një gjëje tjetër që unë po e quaj, rënja e njëriu. Dhe ku shënë këtë njërë? Ta e në të njërë që si kanë sunduar skenën politike, ku me arogancë, ku me prepotencë, ku me autoritet, ku me pushtet absolut. Bëj një krasim shumë të tjeshtë. Unë gjdo ditë për të shkuar në punë, duhet kaloj të kruga Elbasanit, e cile ka një trafik të jashtë zakonë në mjësë. Në mjësë, po. Dhe përshkak se shumë prej njërzve që janë në, në pushtetë, ministra banojnë në për këto lagjet e, e, e vilave, e, regullisht duhet të hapim rrugën mm. njerëzve që vinë me eskort policie. Në atë stresin e trafikut, qytetarët të thjesht duhet të pozicionohen, të të, të mbështeten pas mureve dhe pemve, sepse duhet të bëjnë vend, sepse aty të kaloj ministri. Dhe pyte që bëj gjithmonë me mejto nervoz është, pse ministri duhet kaloj në mes të trafiku duke më shtërënguar mu, dhe nuk duhet presi, si që në trafik. Dhe, që kanë kaluar këto njerës, dhe jo vetë nga toka, dhe nga ajeri, këta njerës kanë qenë ata që e kanë sunduar të shëqëri. Nuk kanë qenë toksorë, sepse vit pas vit i pushtetit të largon, të, të shkput nga realiteti, të largon nga njerëzit, këta nuk kuptojnë, nuk dinë që do të thot presë është fundin e muajt për të marrogë, nuk gjithë thot të paguash qëra, e tjere, Dhe, Vjen një moment që merë mbrapsht gjërat që nuk e bërë mirë dhe rikë thehesh edhe më se sa i qytetari thjesht që pret në trafik. Shkoan aty ku edhe thash se në mënyrë të pat drejt, jo ligjore, sepse nuk ka një liqë të sakton se si arrestot një njëri, por të pat drejt, po e kjojtë pa moralshme, apo pa etik, një ishë president tërhiqet zvarë. Pak Ja, më parë, në mes të muajt shtator, më bërë një publikim në faqet e mija në redës sociale, ishte një fotografi e familjes Bush, mm. George dhe Laura Bush, me nipin. Kështë ardhur nipi i ri në familje, edhe ishim vënë emri në George par të parë, stërgjyshit të... të dhe thjesht, po i gëzoheshin një pjestarit e ri të familjes. Të thash, ja që farë duhet për të qenë një rritë. Një një që punon, kontribon për vendin e ti, përmbyll një cikr politik dhe tërhiqet në jetën e vetë, shëndrohet në gjysh, shëndrohet në stërgjysh dhe jeton në qëtësi. Ajo që mungon në këtë mjedisin ton politik është pikërisht që ata që kanë për ata që këtë për shtetë në ndrojnë para, këtë para është ndrojnë në arogancë, harrojnë që janë njerës, harrojnë që janë po kaqë të prekshëm edhe nga viroza, edhe nga smundja, dhe më në fund edhe nga drejtsia, dhe më në fund kuptojnë që shkaktojnë të njëta të dhimbje të kënjërzit e afërm, kur bëhem pjesë e këti rënimi njërzor, sepse në të njëtë mënyrë si që vlerësuam situatën e zonës kërë e madhi, mund të shikonim dje familjare të zotit meta, që shkonin ke burgu dhe qonin uj me, me shishe. Po. A ty kupton që njëri ju, në fund, është thjesht një kënje njërzore që ngrihet, bie dhe shëndrohet në hi dhe... E qartë, është shpreja që do jepja gjithë shka, edhe pasurin që kam, vetëm të këthejesha tje ku isha për para gjithë kësa i gjëje, por janë sa gjëra që kur Mesa sa duke duen, duen me nduar në kohën e duhur dhe këto gjera. E presim edhe flasim më tej për procesin gjyësor, ndërkoj që ishë presidenti Meta, i arestuar ditën e ja djeshme, do të dalë nesër për para gjukatës, në rëndën 9.30 minuta, së bashku me të në e, gjukatë do të paracitën dhe Monika Kryemadhi, e ma Piro Gjigjo, Edhe ditën e sot në është vizituar në blok në siguris nga avokatit i gensë Gjokutaj edhe akuzat për cilat a i do të përbalet nesër ku do të i komunikohet ma saj siguris është për korupcion për strim parash, fsheje dhe mos deklarim uh, pasurje. Ana tjetër, në qovë se kjo është një një deja e kemi parë në Kuracije, kemi parë në Rumanithe, uh, një dejavu selektive, le temi. Shumë njërë, i ram një ishë presidenti, një ishë kreministri tjetër, reforma, lullzoj, dhe me këta të dy selektiv, një ishë zëvëndës kërëministrë e kam narrati, arati, thot Rama, ja dhe mua më keni rënë, thot. Se dhe një deputet ma morot, edhe ca ministra i kam brënda unë veti lash këta, një ishë zëvëndës kërëministrë është narrati, sepse unë doja ta kapja, por a i ku në ko, i i ku drejtsis, jo se i ku në ko, sa i thot që i ku drejtsis, nuk kemi lidje fare në kylloj selektiviteti, do t'ju bjetë kryetë të 3, 4, 5, po po fshem 5 djetë të tjerë, ku ishim? nuk do të doja të ishte, kjo nuk do të ishte drejtësia që mm -hmm. duhet në këtë vënd, Shqiptarët janë të etur për drejtësi sepse kanë munguar të gjithë mekanizmat e tjerë që fal, vendosin bregu. Më falë, ka mekanizm kontrolus për këtë që themu, se dakord do të nojët me të zëmë, mund dali dalë dhe përfajshëm, mund të dalë dhe përri shanë fund procesit i përfajshëm, mund të dalë dhe arbena me të nesër pas nesër mërë një azil politik, diku po, amnistojnë dhe tjere tjere. Këta 50 të tjere do të filloj, do vendoset filtri drejtsis, do mari ingranajji plej, pra do të apo e kemi vetëm për këtë reformën, fitojmë zgjede uh, dhe përsta i shojme për? Ne jemi në fazën tashmë ku po vrasim, arogancën e pandërshkushmëris mm. nga aji i forti me pushtet dhe me para. Por nuk është kjo lufta kundur korupcionit. Sepse, dëgjova të analiza, dje që thonin, sot po luftohat për shteti ishve, ndërsa këta që janë tani, e ka në radhën këtë bie nga për Në fakt, mua si gjytetar, sot për këta njerës, përvesë nuk më intereson fare që përshkoj në burg, sepse unë jam i qliruar nga nga ndjesia e, e euforisë për ta pare të njeri unë të zvarrit e të rrugëve se këm ka vjedhur mua. Jo, unë thjesht e më sot. Jo, linqimi publik nuk i vlen Por, askujt, askujt. Por, unë do doja që kë njeri tishtë ndëshkuar në momentin kur po e bënd të korupcioni dhe tishtë një shpëtuar parat. Mua si qytetar më interesojnë që parat e mija të më zvidhen. Mu nuk më interesojnë që parat e mija u vodhen, nuk u bën me këto para spitalet, nuk u blenë një lachet, sepse njështë dhe të vazhdojnë të të rikjen zvarë pas dyreve spitaleve, dhe a i ishë ministri, sot është në burg, nuk me intereson fare, a i ishë dhe vëndës kërë ministri është në rati dhe jeton atje për kjevët vetë, kë ishë për kërë ministri është sot në burg, jo, para të ikën. Kë nuk, nuk është luftë kundë korupcionit. Sistemi drejtsis nuk lufton korupcionin. Kë ishë një g kundrë korupcionit, bëhet nga strukturat që ka vetë qeveria. Ka Ministrija Antikorupcion, ka gjdo institucion, ka një departament antikorupcion, ka mekanizmet të tjerë që kontrollojnë dhe monitorojnë funksionimin e kontratave që qeveria jep me fondet publike. Këta përgjigjen për të luftuar korupcionin. Që farë i bashkimi e Europian me fondet e i partit të bujësis? I dha aparat, e, e monitorojnë, pa që parat për shkoni në drejtim tjetër, në rubinetin, në vijimin e financimit, dhe i tha që do vërizdo më këthesh mrap shdoj që ndarë nga këto që ke shpenzuar në mënyrë të pa drejtë. Ishtë për parat. Përse, sot ka një tuf ish ministrash në burg, mm. dhe parat u kënë shpëtuar. Përse, institucionet që përgjigjen për kontrolin e kontratave konsensionare, nuk i kontroluan mënyrën se si po funksiononi dhe po zbatoshin këto kontrata. Por, u shpenzuan parat, u abuzuan, u vodhën, u shpërdoruan e tjere tjere, dhe pas 10 vitesh, ne sot shofim një ishë minister si Ilir Beqe që shkojnë në burg. Që më duhet mua që është Ilir Beqe në burg? Fare mua, merë të qojë e lërë të pikafe në lagje.